Kryeministri i Kosovës Albin Kurti flet për raportet me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. I pyetur si janë raportet me Ramën nga 1 deri në 10, Kurti thot se në kuptimin e vizionit përbashkët ai nuk ka dallime me Ramën. Nuk mund ta bëj një kuantifikim të tillë, por mund të them që kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme midis dy qeverive. E kemi bërë tregun e përbashkët energjetik. Kemi hapur 26 vendkalime të reja kufitare për 200.000 banorët e zonës ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë. Kemi mbajtur 2 mbledhjet përbashkëta të qeverive me 58 marrëveshje të reja dhe gjithashtu po bëjmë bashkëfinancime në kulturë, në ekonomi e kështu me radhë. Me çrast Kosova ka edhe dy zyra të veçanta doganore në Porto Romano dhe në Durrës. Do ta bëjmë edhe hekurudhën Prishtinë-Durrës. Në kuptimin e projekteve zhvillimore të planeve të punës të vizionit përbashkët nuk kemi dallime, por duhet ta keni parasysh që aty ku pajtohemi zbëhet kur lajm. Aty nga një herë kur kemi dallim, ajo bëhet lajm dhe përpiqet që të eksploatohet në mënyrë të pamëshirshme, thot Kurti në një intervistë në Qendrën Kulturore Shqiptaro-Amerikane Struga në SBA. Mëtej, Kurti thot se beson që dallimi i cili më së shumti është përdorur është ai rreth Ballkanit Hapur, duke urpjekur që atë dallim që e kanë për çështjen e Ballkanit Hapur ta vendosin në çdo çështje, në çdo temë në mënyrë të padrejtë.